Zonja Kepi, në këtë reformë të quajtur në drejtësi nga ana e kabinetit Meloni, flitet gjithashtu edhe për teknikalitete, për numrin e gjyqtarëve, për procedurat që ndiqet për sa i përket arrestimit, por gjithashtu edhe për përgjimin. Çfarë specifikohet konkretisht në këtë projekt ligji i cili pritet që të votohet në parlament? Pritet të votohet në parlament, po është e rëndësishme të themi se kjo reformë ka të përcaktuar normativ se do të hyjë në fuqi edhe pasi të gjithë ndryshimet që do të bëhen në parlament do të hyjnë në fuqi pas 2 viteve. Mm-hmm. Pra gjatë këtyre 2 viteve i jepet kohë sistemit të drejtësisë të rinovojë gjithçka që ka të bëjë edhe me kapacitetin e personave gjyqtarëve, magjistraturës, prokurorëve etj. Etj. Pra i lë një afat 2 vjeçar për të bërë për të emëruar pra prokuror apo persona të rinë në sistemin gjysorit. Për sa i përket të çështjes së përgjimeve, është edhe tjetër, është një tjetër një argument mjaft i fortë, mbi kundërshtuar edhe nga antimafia, të cilët e shohin mjaft rëndësishme procesin e përgjimeve, pikërisht për punën e tyre, por dhe kjo reformë e ka limituar këtë fakt, kryesisht për të garantuar privatësinë e personave të tretë, të cilët nuk janë përfshirë në hetime. Shumë herë, për shembull, unë vetë kam marrë në duar dosje hetimore, të cilat ka në bisedat e përgjuara mjaft persona të tretë të kartë, të cilët janë në një bashkëbisedim dhe që shpesh përfundojnë në faqet e mediave, pra përfundojnë duke u lakuar në media të ndryshme, në gazeta, në përpikërisht për përfshirjen e tyre me persona që ndoshta ata nuk e dinin se kishin mbledhje apo po kryenin një vepër penale. Dhe ky limit i përgjimeve sipas reformës së Nordio për atë Melonit është pikërisht me këtë garanci që duhet të jepet personave të tretë për të ruajtur, për të bërë një garanci edhe për shpërndarjen e një informacioni personave të cilët ndoshta nuk janë përfshirë në hetime. Mm-hmm. Ndërsa nga ana antimafias, nga ana magjistraturës, nga ana prokurorisë e shohin përgjimet mjaft të rëndësishme. Në bazë kjo reformë përcakton që në të ardhmen, të paktën për momentin nuk e ka të përcaktuar, por thotë në të ardhmen dhe këtu brenda 2 viteve të bëjë një rishikim pikërisht të sistemit të përgjimeve. Për sa i përket kësaj pike, shumë të rëndësishme. Limitin e tyre. Gjë që kam dëgjuar në shumë intervista prokurorë të njohur, të cilët janë të antimafisë, se janë cilët janë kundër, pasi thonë se dhe atë sistem që kemi në duar, që nuk kushton pothuajse asgjë për shtetin italian, është mjaft i reduktuar dhe nuk na garanton të kryejm punën siç duhet, sidomos kur kemi të bëjmë me grupe kriminale në nivelin e lartë të mafisë italiane, mm-hmm. të Cosa Nostra, Ndrangheta etj. Etj. Po, pra ke një ndasi, unë besoj se në këtë reformë opozicioni më të madh po e bën pikërisht ata që janë punonjësit, pra janë magjistratura, janë prokurorët, janë hetuesit, po, janë gjithashtu edhe policia, po.